E moj qika jeme, kurrë ma e knaqt nuk jom konë se që tashti. Shyqyr që të kam tyje, djalin, besa besa e martume morëm këtë nuse, ma rahat kurrë s'jom konën. Shyqyr vallai që u rahatu edhe qiky vlla. Besa edhe nusja, ka qenë e mirë. Po, po, një herë për një herë e mirë, po, pale, ka dal dal. Pale tash. Henez fillimi, e mas pështire. Një herë po duket e mirë shumë, zara kisha pas në fok. I Full rrita. në fok je vallai nona jem. I rrita për kiameti, si thojnë edhe unë të po kiametin, ha ne, ha kne. Njo po njo, si qikën, si djallin. Allahi më se lashtë, kërkon pa fëmi. Amin. Shyqyr edhe na që të kem ty e mi nonë. Shyqyr bafsh. Se ma mirë s'ka. A po ju rrijet? Po mre. Ja pruna dorush. Ish i amël sheqer. Faleminderit. Thojna amël e të folme amël. Po, e bija jeme po, e di që është amël. Po ku e morë këto? Në fllanikoj nona e mora. E lumje nona për ty. Po unë Soj, këta non. kum lanën mysafirët kur të vinë mi jau qitë. Hajt bre non, edhe na kemi gojë të hojmë. Ka dhe për musafir, mos u bë marak. Inshallah gjithmonë ko. Po pe, Inshallah. që ton thashë kum pas lanë, po hajt na boft mirë, s'ka me bo. Na u bof gjak. Hajtë se ka sa dush. Po e bi, po, gjithmonë ka pas edhe ka me pasën. Shyqyr që ka. E? A thash porzi, zara ju rrita me muni, me vullnet, tash me i solli Zoti si djalin, si qikën, si nusën të kam, si qikën teme. Veç pak u kondosht me vetën pak. Po i nona me një shpi jena. Po, unë pe di që jem në një shtëpi, edhe shyqyr që jem në një shtëpi, po pak ma madhja me ma qu fjalën në ven. Me vetën, oj, oj nona ban me marrë qëta, a ke lanë për diçka, se jo, s'jam kundra që e ke marrë, e pse ke prun, po pak, me ma bo me dije. Ani non se herave tjera të bëj me dije. Qashtu, se halos na e din ti rrethin qysh e kem, e zanat qysh e kem, kush vetet në këtë shtëpi, e kush e bjene, për shka e lene. E reje. Po i non, unë e di që ti je e zoja shpijes. Ti vetësh, po ne menova mi u bo mirë. Ja pruna rrushën. Shumë Po të keqen e faleminderit. kërkojna. Shumë faleminderit që na ke pru edhe me hangër ka pak e mu amëlzu. Edhe ti bija jeme, duhesh me kone e knaqt me kunatën që e ki. Unë jam shumë e knaqt, që po e bukura. Po edhe ranet tona i mëson ka dole. Sa ka ardhë. Kjo u mënu për mirë, shyqyr, Po. shyqyr që i kem as parti. Po, ti ta na duhet mi nejt pak ngate, me mësu, qështu ka normal. qef nona, nuk ka qef mu gutën, nuk ka qef me ja marrën pa dije me prun, a vjen dikush a diçka me ma qu pak fjalën vend se une Po, plak jam, jam. Po mos tanin, ve pa gajle. Se tash unë e marr afër vetit edhe e mëson ka dal ka dole, që shkojnë sanet e na. Qashtu që ka jeme se kjo në vend huj. Halo një herë se din ka është shtëpia, fllaniki, qysh duhet me prit, qysh duhet me sjell me mysafir, qysh ti thush ti edhe kjo ka me bo. I foli ka pak, i foli. Ani mos i na i ka pru nusja për marrë, po po na ka pak. Ti merr që aty, unë e me nusën, nështë si dhnohesh. Jo, me Nisja non, Po, po, ju boft mirë. Sa i mirë kuka, shumë faleminderit. Ju boft mirë. Sheqer i amëlesh. Që ta thash unë me pas lanë për me dikon që t'vjen mysafira, dikush i huj, po apet na boft mirë. Se në thirrë. Hajde, bebi, se boll zujën të kam. Tash bile e di, sha kena me hongër, sha kena me pi. A pe qesmi me rena, a me duqe? Valla, me duqe se sa here. Baba pe dën ma shumë, e ka marrë. Hajde, hani, hani. Hani. Qysh je kanë ti sot, a je kanë mirë? Po i bi. Kur po të shoh qështu tu punu, po bona ma mirë. Edhe po shkojnë punët tamanile, qysh po ju kam qef une. Muj me qatë motër a din gjo, kush a kon baba, a e ka pa, qysh a. Qy be bre bi nuk e di hiq si na murr vesh si na ni me to hiq. U kon me ardh sot shpeqis me këtë krelon bile. Po me na ngu baba me shku me marr. Ty be se me prit ata se bin. Po ai duhet me pru, po na me shku me marr ti qysh me bo mos me ardh. Po kështu i din renat e veta ata. Ka marrë edhe malli, i mësu me ta. Sytë më kanë qorru me po. Qaj babë ku është? Po që, edhe unë e thash, po te të bohet buka vjen. Thusha? Po. Bia t'nimoj? Ja, në një. Ja, se boll ke bo ti e ke punu, tash ti kena renin na pak me punu e me ta nimu e. Ti rri pusho, këqyrëm, qe boj naj gabim, kallzom, mësom. Vëlloj bre bi, edhe na kena punu që s'po di sha më të kallzu ma, ma shumë. Që jena këput. Vallaj, kena qëllu kallaballëk me Unë që mizollam. bre bi, unë që, unë që ma mirë. Unë që se uli edhe ti. Oh, Kallaballëk që se ditë shme sa bukin aty shtin. po, Edhe nuk u ditë ki se ku po shkojnë. Ka dy here. që, Gatushmi. E që tash, mirë, apet është mirë. Po me pas pas veç, veç bukën me nanë, po tash me marrë uje, me shku me la tesha e kallaballëk, disa jena rrit na, se tash ti s'lajna me ik për kurgjo. Po ku më i bi Tash sha nimojna kon, na. e ku, sha kon, sha kena hjek, atë gjorë për një nërgur më sjekt. Po, a, A pe qetë edhe pak. që, pak gjithë. E, Allah e ke nzonë që ta kos. o je mënu këshe, diçka ma mirë. Ja, Se edhe gjonja kur t'rin mrena e bojnë tonin ma trash. E Unë kur e di. kullosin, e bojnë ma të hëllë. unë jem kanë edhe te tezet, edhe te dajte, edhe veç me ma gjetone. Ca ta po ka marak mu mësu prej teje. Ti si ti, me hoxha jot, Si e të malon as ti folë, vëlla. me hoxha jot e u përmen, hy, hy. Në për, në për krejt akrabon. Na temën je mënu i bi. Je mënu na temën, po se di. Ajo ka duk, gjenëve që ka duk, fillon e je mënu. Moj me një teze, çka u bo me qatë qikë? Allah se di bre bi, edhe une e kom bo men një ditë, edhe shka u bo, kur o dhone e qikë. Allah ka që me sap mos e ka burrin në gurbet a dikun, a Nuk po djalin, tutna a mos- në mos o ushtria, martu, a në sen. se s'po kallzojnë, Po më dhimet edhe tezi, edhe qika, edhe kejt. gjëna qika re met. Met, Re prit, qike. prit, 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 as me dhone, as me shku. Sa u pata gëzu të isha bilja ja bojmë naj, kana gjegja naj. Që që, po në ta merr hiq mos bën kana gjeq. Pa i si na qikat kena Po, qef po. që ashtu, a di kishëm qef isha valloj, i ri gati me të tanat, i një mujna. Vëlloj bebi edhe të dojtë si na kon hiq, bile aty kur shkojsh me të dojtë, pa ku posh me që aty, Ja s'po vinë diçka, diçka u bo. pa dhe një s'po na lon punë, kja peshe. E po, Po, që e qikë se di më të së kon, inshallah veç u e si të vjen kena me shku. Kismet me marrëm edhe ato. Nështë nuk na bojnë. Problem, Jo, moj, fjalë, s'na gjinja gjesin. mi janë. Ma Pa i merr kur mendja, vjen tash këtu të me di. marrë se e me qitë pak Këtu, në për, këtu. në për sebepe, në për teze, doje, reni e dënë. Qashtu, vëlla, vëlla. Inshallah, s'shkon gati. Inshallah, ty ta gjej një vend, e trahatoj. Qashtu, mirë është. Ta qitë edhe pak. Qitë ma, Edhe qitë ma. merre nënës qëtë lugën ma të madhë, se që e vogël shumë. Të sa mirë e ki. Moja keni. Ki qikën e, e kumris me sa po kishin shu. Me gjithë djalë të vogël. Po bre nita dhe shka bre bi, po është e një meshme, jo se di. Wallahi unë kum ni që ashtu po gjyna Sabia s'ka faj. Fa kumri jo. A e shtirë o kon. E shtirë valla gjarë për nuk kon. Qika, qika. Nuk e di. E zoja ball, punëtore ball, Nuk po ka këto do ke punëtorët mirë, e ne bravo. kanë guhen, ka gjë. Po tash e bi, kush është sot pa, pa fjalë? Po be, non, po ti na kem mësu gjithë, E, po te tash burri çfarë do të bon? me nal pak, nuk ban. Me, me, me fol aty mu Ja, shty, s'ban. me të madhe me Ja, të do të vogël. mshirë gojën. Aty çka të thot i madhi. Se E, ja, glama tash mu, lam s'ka. tash Se mu- baba s'kuze me folje se te burri. mu bo hor në përkaton. Vallahi s'kan ftyrë janë. Nuk po kanë ftyrë. E kush ta merr mo ato? E, vallahi e ka Ka bërë me. zeza vetit. Sa me bë? Nderë babës vetet, Me nënës tren. vetet, valla mirë nëna vetë, sa ajo mërzitet. Qa kam i bo? Vëllë mirë kum, kumrija. Se ajo dhe aty dy gurë bashkë si len. Ty bekare kam i bo me nuse aty. Jo, se duron kërkosh vëlla. E kush e ka të vru të burri vet, apo menon që këto nuset e durojna. Jo, ty besot s'po duron kërkosh. Ani me fëmijë të vogël. A, ba, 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 ba. Mos vet. Po i bie ka bë vetit. Zot Se mos ta nënën botë provo. mirë e ka pas. E ko. Valla dhe kjo motra jonë këtë gjë shtirë është. Inshallah zën ven. Inshallah e bi, se di. Ku ne e gati nuk e di. Se Sti valla, e veç edhe kjo E boll di. punëtore, boll e Zoja zoja. e gishtat njajt nuk janë, tash dikush është më i shtirë, dikush më i urtë. Do të më mshil gojën kur shkosh te burri. Jo më kon, Po, po, aty veç- jam unë, ja kërkosh nuk kon. A më ta citët s'ta mirë. Ajt. Ajo besa o kon atë farë kënagjegjin e, e azbijës. Pehri e jeshme. Edhe e bi shëme kur të s'ki, paska. kur s'ki në men, nuk t'vyn as peria. Që pa të më kënaq. E, Pasha që të kënagje që i na kon krejt bashk. E kena nejt besa as baba, s'na bërtitja, as kur gjo kena po nejt të s'na ka përtit baba kur kur kena shku. Pa i nejte me te prum. Ani Se ndashtë ato luje. kon, kanë atë gjë kon. Alla din, din holki me të prit mirë, din me jeshu, la synin qelë me ta la. Oj non, e shka po qesmi për drejk sot? Pëqesëm një kolpite. Qysh? Një kolpite non pëqesëm na knaq. Ja, ja. Kena tjetër sen shka hona. Kena speca, gjezë që si sen e tjera. Ani, A po bojna oj non fare prejna farë knusi, thojna vllaut, e bojna me orez. Po e bojna, bebi, e bojna, qysh thush ti, pas të marrë malli me hangër, pe bojna, sha me bo? A ja pas një shtri ma betit, ko gja mirë jo. Sa O, lodha vlla. mërë djali, Alloj që, alloj. Si që puna të noma që të se. hongë që të hongë. A ja pas një shtri ma betit e roshe, për marak. E, shqyqyr që ju kam o birë. Nusja në i pruni darrosh, A më duket ku ka i mirë. po po i mirë. sheqeresh. I nona kishe pushuti. Po, djali po. Shqyqyr që të kam, edhe ke orë që tash ti, po ku ki ti tash? O lodhet i njeri. Ja dhe më lodh jo, po. Ku shkove me sabah? Vëllaj dola dhe thash dalë sa pazar në sheher, dola pak me këshyr, pak duhane, pak të këshyr në i harq. Po i shkon kallabllak i madh, sa njeri atë, e nashu ktheva. E thash, gjata e lëshove sot? Po, po, i kum shlu me sabah, e i kum këshyre, i shlova bile. Dalë ma vonë ishi se s'kam ku shkujnë ato. Ani, ani. Po ky më veti mu një herë, e unë në vend se me vetë ku ki, te ki, ti para meje. Po, ajtë i nonë se s'ka lidhje. Se si më veti, si kjo njajtë është. Po, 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 ta, unë duhet me ditë mas pari ka po shkon e shka po bën, të na kjo. Vallaj moj nonë. Nuk kam thonë badiova. Djali joti është dejt martuhet, se si të martohet, po ta marrë këtë qërkush. Mm. A qështu ja pas këtë nisa? Pa i nonë që ashtu po thët kë njere. Po po të guci ai nonë, se ti e di që nuk jam unë bash ashtu. Po djali jem, po. E di çfarë djali kum rritë, çfarë çike. Po tona ishalla edhe nusja pak. Bjen ta rigtunin. Nuk kam thonë badiova. Që shta ki djalin e ki dhe renin. Mere durosh, mere. O djali jem, se. Vallaj. E pruna po nona pak i met hatre. E kish pas rujt për musafir, unë se kum dit e pruna. Shako lidhje i nonë. Po jo. Ka ditë kjo edhe e kuna është. E ka marrë, ka po sem jonë në ruë dhe juve. Edhe pse vëlloj ko ka, ka gjej mirë ko ka. Po jo djali jem unë se kum pos për atë hak. Ani hajr boftë që na i pruni, pse e veta pse thash pse më e morre aty, ku e morre për qat hak, kjo pak. Ja se si atë no, hatri i nonës që ka të shpejt. Valla mi motër, e ka pas që gjithë heqit zanat. Ka pas ja pak më konë kishe janë ma e madhja, po Po s'ka ja, lidhje i nonë, sa një ty. qashtu duhet. Po e normal që Nona sa i është motër, po. nonë, gruja është gru. Dyjat e kanë venin e vet. Valla, po levën i nonë, se diçka s'jam unë të po jam tu diçka për bokë që lova, ku kom dalë herët. Po nashtë i keni bo naj sena, doni me bo naj sena. Valla unë thash me bo do kollpite. Valla e mirë pas ka shku menja. Se bash e bash më havet që ta e vedon. Miri pas ka shku mësës menja. Jo, jo vëllai mirë nusës, po unë thash diçka tjetër me bo, jo bash kollpite, kollpite. Hajt. Po i nonë ma e mirë se kollpiti asë një sen tjetër. Për ty nashta është. Valla edhe ka një, ka gjë një kohë që s'kena hangër. Se jo dasma, jo do zjafeti, jo do që se, më ti s'kena hangër. Bile janë shumë ka marrë molli për fli. Ah, ah, fli. Nona s'mund me qitë fli, e prona kjo nusja jote ndoshtë me qitë me qitë. Ndesh sot, ndesh nesër, do rëna fli i qes. Ja, sot, sot kismet pe qetë një kollpite. Masi pas ka thonë nusja kollpite, e ta qetë një kollpite non. Jo, djali jem, kjo nusja jote që po thot me qitë kret atë si kollpite. Po, unë s'muj, o djali jem, me hangër e njërë shumë brumna, s'ma don be. A din që jam me shtypje? Po e di oj non, e di. Po nashti për një herë nuk bëhet kur gjon edhe. Unë po shkoj pe qes. Një kollpite nonë. Edhe ty po ta bëj do gjizë me speca. Që që ka shku menja sa mirë me non, për që? Se vallaj ka gjë më të nas kena hongër. Po, nona jote, po. A për që sa mirë oj non tash. Ka orë nusja, jo as punë me dorë, s'pi bani si ma herët, që tash e mogjën do më ta hek, sa po do ma mirë oj non. Ti tash veç rredhe këshyre pleshnijën tone, që kjo është për tyje? Jo, nona jote, për sa të muj me hec, unë se kam njet më e lonë veç në të sojna. Se unë jam ma madhe, jam plak, tash duhet, unë qysh thamë, jo nusja. Po, po, më non, po, që shtu është edhe ko mu bon. Amo do puno mirë m'ja lonë nusës, tash mogjën. Me fshini më në motra ka pak, tash te rre si zoja, te as mos libret. Thofshin naj sen, ju një më mos thofshin ti veç rre. Po shkam ki rrit mue. Po shyqyr, ty e qikën Po, që ko për me orë që kjo ditë, non. Se bolla ti ki jek. Nuk i kur falë as nusës, as kërkujna, ty të kam, qikën e kam, qika më këqyr, më nimon. Nusja në muft me ma bo një njerë mirë, mës muft, në të rrenë, s'kam shka mi bo. Monet, non, monet, që s'monet. Edhe aja për qitë punë ka ardhë. Po jo, bebir, jo, e, sefte sot e prune, ko more, tha, more në fllanek. Tha, ka ndash me vete, i non, për kënë e ke lonë që ta, ja. I kisha kallzu, a ban me morra, s'ban me morra. Po, hajde i non, se alo nuk i kam mësu adetet tona. Edhe aja kada ka dalë, tash ja nisi mëson edhe aja adetet tona, edhe e sheh që nuk po ki qef ti mi prek senet e tua, edhe aja mësohet. Po mos u bë marak i non, se hajde se edhe aja edhe na i ditë edhe mësohet. Ti qysh po thushe që ka jeme, a, a mirë të thonë ky llavi? Po mirë e ka, po edhe ty do të me të ecë fjala. Po edhe kjo sa ka ardhë tash, i mëson kadal kadale. Ishalla, ishalla do Zoti e bohet qysh kam qef une, se për qysh thot kjo nuk osht. Po. Po djalem edhe pak harrosh. Jo, më jo, jo, s'po më hahet. Vallai jo. Po sa i mirë është. O i mirë është, po. Unë s'kom thonë ba me lonë për dikon. Vallai no, s'po më hahet. Po po shkoj pak në që aty po pushoj. Edhe ti merre do. Jo, nënë se po qona, pishti që të mrena dhe ti mi marrë. Hajde, po vje edhe ti. Hajde, po vje, no. Jo, nëna jote, jo, unë po kam qef me net, ma fllad. Jo, unë po shkoj pak në se bash jam lodh, pushoj bile pak ti të bëhet buka. Jo, Hajde jo. motra, po vje edhe ti. Unë po rri Hajde, që tu. nënë, mos rrëve. Ve edhe pak sa të rritën, a. Ani. Ve, ma fllad që tu. Unë nuk të urrej, por s'kam si me hesht kur ndjej se çdo fjalë e jotja po largon prej zemrës sime. Po e sheh, unë s'jam thjesht vjehër. Unë jam rrënja, ti je dega. Dhe pa rrënjë, asnjë degë nuk qëndron. Ti mundesh m'ia dhënë dashurinë e gruas, ëmbëlsinë e nusës, por mos mendo kurrë se mundesh me marrë primatin e nënës, sepse aty askush s'mund të hyjë. Në zemrën e tij, unë jam gjurma që kurrë nuk shlyhet, e ti je udha e re ku ai ecën. Nëse do të dish me jetu në harmoni, duhet të pranosh se mbi dashurinë tënde qëndron gjithmonë dashuria e nënës. Vërtet. E Allah e. Allah bebi. Aja shaj ka bo, i ka bo keq vetit. Që dhe që e reja sa ditit. Kejt e trentish, ku, ku ku pinijet zoni, kur po bërtet. E pa, ka ka mirë. Kejt shpia po dridhet. Po, po vallai kur po shkoj, kur po shkoj te kroni atje, jo që po du me ngu. Po vetë zoni i madh vallai, po bërtet e aty kush zon s'po guxon mi bo. Kejt e trentish. Qyre gjyshja thejke. Hajde po na marri koftë. O hajde baba mujte se na nxuni. Shteni për të bu. Qe? Qe vallai i kërlon. Me du që as fare ki marak. Për drejt qështu. Krelon me duqa? Po. Vallai po më duket si të po sa më bë si dhe pse veç krelonin të marr. Jo, më po si na të qitë shpesh. A më thave vetë se më ka ra hoj. Unë i thash nanës pe qes kërlon me duqa se babës i ka ra hoj e pe ka marak. Thash me bibe po harroj, për që jam plaku më zonë me harru pasha zotin që më fol. Vallai kem tu fol, s'di a keni. Këtë çikën e kumri se kish shu burri me gjithë djalë. Kallzova edhe nana pas ka ni bish tash hor o banën. Ja. Kejt katuni po fol. Unë pi tham lidhni ju men, e mos u bani sikur ato, e mos na keshin hallë këzë, për neve thuhet dikush kështu. Jo be nonë se na për neve s'fol, na jena të mira, na ke mësu prej vaktit, e na ke eduku, dytë, qe, bukë po bajmë, punët e tona pi kqyrëm. Nuk konë mirë. Jo, po kërkush vetin nuk e kesh edhe nuk e fsheh vetin, aty po. Ja, ja, do të me këqyrë dhe vetin, të na me kesh. Mu zoni nuk po mnijet. Mirë, te që të mirë janë tash. Mu zani nuk po m'nihet nëpër katun. Unë e dje tu shku te kroni me mush uj, e nisha arenë sa detit, oh, sa bërtitke, ku e nike zani. Pe sa pi rreke fmijt e veta, nuk e di veç kejt e trentish. Pasi po ishin zo, s'guxojshin zo mi bo. A ish mirë, i thash, me ni. A ish mirë. Unë ju që deshta me ngu, Po tu kalu te kroni, ti e din aty tu mush uj, tu ec kadal dale vallai te kroni u niki zani. E po gjyshja qysh theke, duhet me dal, me pa keq edhe mirë. Të keqen me lon, të mirën me marr. Ti e ke pa qato që ka bërtit keq, ato leje, mos ja merr që me thonë edhe unë të bërtas qashtu. Po banu me e mirë se krejt. Vallai ni katun po folin. Ja bre bi, jo le të folin katuni, po ti të kena mësu, pak shka të nish, ban mos me kallzu. Pa jo në me juve po folja, bo, pse s'është që po dal në ikon, në ikon dal dal me nonën. Po me nonën, po shka të posh, ban bebi ka njerë ka pak. Mu po kishe s'po një, kishe s'po shahe. Me këshyrë punët e tona, me këshyrë dertin tonë, me këshyrë shpijën tonë, me këshyrë planin tonë. Na i kemi punët e tona, se ajo e kom di që ajo e kom di që nuk bëhet rahat se gjavgore e kom dajmë ajo. Allah i krejt u nalshin të e ngu. S'kesh veç unë, krejt qika që shku me mush ujë te kroni, e do shkojshin te lumi atje me la tesha, krejt u nalën, thamë çka u ba, a u kallën, a A e zani saj valla unike tu bërtit. E di qysh është të kon te baba i vet dhe te burri është. E ato te baba do të mi lon te baba. E ato te burri do tjera janë, tjera fjalë janë. E qëto janë fjalët e tua që do të mi thonë qikave, që do të mi kallzu qikat e, që do të mi mësu qikat e, se dera huj nuk është sikur dera, sikur dera jote. Në derë të huj bi duhesh me fol pak më pak. E nana po thot me ta gjetë një kismet hajrit, pa e qika tezën sonja gjetën, po se ka burrin kërkun. Se as e vjen mora, se se. Po nonat krejt janë, krejt kanë qef me gjetë kismet hajrit. Po, unë i thash për mirë. Ma ca ja gjetën, që sa e kanë dhonë, me te shpia, as te baba, as te burri. As unë i thu që je martume, e as e dame. Vallaj bebi, aja ja ka bo vetit, se kërkun s'e ka bo. Ai me ditë ku e ka burrin, bile e ka në ushtri, a e ka jashtë, a ku e ka? Ku ka martu nashta i bi, ku e din ti? E, po. Që shko këtë e përzim, duke që të kre lanë për nesër, këtë e bo, po? Ja, ja, po këtë do që të ka dal dale. Po, po don vetë me ja shkri millin, krejt me ja hup e me bo tull krejt, tana me trosh. Po, bo, boll ka bo, bre, thash t'ja nimojna pak, gjithë të punu e gjithë. Se po thot mos më përzina. Unë e di që ki marak ti pej durve të nanës, po, që si here pej durve të mija ki me hongër. Jo, e pej qikës së ma mirë është. A, sa halli tjerë kjo, kështë shi tjera, për shemë një herë. E, të kam bo për marak. Shakire Lishnike. O ti njeri, po ti as e nishë nonën tone. Pse dhe shaban Për dy kokra rrush që i pruna unë e pota për të mirën e sojna e 100 fjalë 100 ftyra i bone. Qefi sojna me murmuru ton ditën. Po hajde se është e vjetër o plak. Është e vjetër, po edhe unë e kam drejt. Po, po, Edhe këtu është shpia jem, mua në shpi tem s'ma ka prish kurkush, as këtu s'du mu ma prish. Po i sa prish edhe këtu kurkush, po nëna i ka bo do vjet. Hajde, mos e I ka bo do vjet veç goja pi punon boll mirë, me murmuru e para, hiç s'po priton. Po ka dalë vetë se edhe aja nashti ka që jam kishë me thonë unë jam zoja shpije se nashti kam me të hatrit. E zoja shpijes u kon kur u kon, tash i ka bo do vjet le ta kqyr pleqnin e vet. Tash unë jam kto i kry krejt senet. Nuk dohet për çdo sen me të nejt për mi kry. Po e qashtu e ka bo zanat edhe me me konata të veta. Ama nana nuk është e keqe, e qështu ka qef, veç për të mirë e ka. S'kish ka Vallahi nuk më doke që e ka për të mirë. Ftyra i thojke tjetër sen. Vallahi nuk e di çka po s'ka bo vaki veç. Veç mos me çel gojën asnjë pikë. Si grejs t'kcen krye. Po hajde se nashti u kone sa nervoz, e ka nervozu naj kush, haj që po bosh marak edhe ti, për kurgjo hiq, mu nervozu e mu rrok, haj, shkon kjo punë, qa po bosh marak? Shkon edhe nuk shkon. Çdo ditë njëjtë po përsëritet. Çdo ditë njëjtë. S'dojsha me ja vnu veshin, po ma u bo shumë, u bo shumë, për tri kokra rrush, mi bo 100 fjalë, 100 ftyra. O vallai aja ka pas gjithmonë qishtu adet. Gjithmonë senet e veta nuk i kalon as motrën me prek. O ti njeri, nuk o tu ma ni mue qysh u kon ma herët çka ka bo me kunata me çikën e vet. Tash unë jam këtu dhe bëj çka du une. Oj Lule, nga mue, se vallai qikjo nëna jem, bile valla ka ik shumë. Neve na ka rritë mue motrën, Kur jena kon shumë të vogël na ka lënë baba. Krejt këtë pasuni, krejt neve na ka rritë me sakrificë. Nuk e ka pas kërkon kraja që minimum, ne jena kon shumë të vogël, na ka rritë me mund. O ti njeri edhe unë te baba jem jam rritë si mbretëreshë. Atje kum komandu edhe këtu, njejtë kam me bo. Po hajde be bana kështu as s'e ki ni as s'e ki pa edhe naj dit shka me ba e nana i ka bo do vjet tash edhe ajo e me fol mos e zi për të madhe shka me ba tash. Ja nuk është shka me bo, se kurkush s'mund me duru ton ditën tu murmuru aty. Vallai nuk e di unë veç mi çu durt nalt. Nanë kam nuk kam ku me çu tash me thonë. Po edhe ti me mujt pak. Kurkun mos e ço, veç gojën alja. Vallai s'e di. Tek nena, nona, na tona, unë veç me marrë malin, ma mirë, nuk po di as çka me ba. Po hatri jem është, pak mi mshil vesht, u bone kështë s'po nije, hajt, i kalon edhe asaj në më e di, se në njënën në tem që shumë. Aja qështu e koni parë, turre e jep, o po fol të në nalë, dhe sheh që o gabim edhe nalë. Jo valla s'po nalet hiq, amël mi fol asaj tharp pi vjen. Ani be Lule se që edhe unë pa fol me to nuk me lënë. Edhe me motrën, edhe me nanën, ku mi folë, folën me nanën, i ka dhe qështu qështu puna, edhe aja ma ka hatrin edhe u mdon. Që ato që ta ka hatrin, nuk do qështu mu ma bo mue. Ani be, ani, s'pe di vallaj edhe këto punë të grave, sa mirë, Sa keq. S'ka faj ajo që unë ja bëj krejt punt. Se edhe unë di me nejt si zoj kom për mi kom. Atëherë le të fol. Po po m'doket nanës p'i jet hatri ma shumë që p'i bë krejt punt. Se ajo mësu mi bo tën jetën e vet. E kur p'i bë ti zaher p'i doket që p'ja merr me magje, p'ja merr me krejt punt vet. Tash e ka moshën le të rri me një ven le ta kqyr pleqninë e vet edhe le ta mshil gojën. Qaq. Po dhe po, hajtë se folur. Po mi janë ishme nga llafët e grave, unë me së ditën këto. Kam do punë të mija. unë, Rri ti njeri, ku po shkon? Po tani ka punë të mija. Unë erdha këtu me shpresën për një jetë të re, duke menduar se dashuria dhe respekti do të ishin mjaftueshëm. Por çdo hap që bëj duket se shqetëson. Çdo fjala ime kthehet në konflikt. Ndihem e fortë kur përpiqem të vendos rregulla dhe të kem zërin tim, por shpesh ndjej zemrën time të rënduar nga vetmia dhe moskuptimi. Dëshira ime për të dashur dhe për t'u respektuar përplaset me traditat dhe sakrificat që nuk mund të injoroj. Ndonjëherë më duket se çdo vendim që marr e largon harmoninë dhe dashurinë, dhe kjo më thyen brenda. Dua të dua dhe të respektoj familjen, por ndonjëherë e ndjej veten të paaftë për të gjetur rrugën e duhur. Eh, vallahi. Boll hiç s'më do ka posha ka e përziqe, po qysh pe shoh më duket ko ka bo mirë. E mësu ti prej durve të nanës, po. Ashtu edhe prej durve të mija. Ju boft mirë. Hajde na boft mirë krejt inshallah. Të shka në lulja me bi, shumë e mirë të ka dalë. S'ma përmend Po, më kalo pe kërku, po kur ta hona? Dihet, nashta vjen. A thua e bin ata, dhe kishin pas. Ha, kja ka shërën e parë, hala pa ja nis, lulja me njëherë, se ka me të keq, ka me të unë të aja atje. Po nëna e ka qef ketë, mi, kur të maran mirë diçka, ketë me hangër, e dhjetë që të hi keq, po qef po kam. Po e di që nona ka qef dajme edhe me dhanë nder thuj edhe me majt nga të vete, edhe si, si pula të zejtë e vetë që i ka. Po, po, Allah me i bi të lumshin durt. Një mis që boft mirë. Valla për një motër që i kena, kanë me ba lum ata. Kishin pas në fak. E, po ku me ditë aty në shej dëkët se. Allah me bi. E guja bëgje se atë është ajo, po... Një pas gjohë në nëstone... Që dhe zoja, po... Shpatë o konë gjithë. Kanë thonë përpara, mos ma këqyr huën, po këqyr ma punën. Po tash e bi, unë kam qef mu konë mirë, me ni mirë për juve, inshallah edhe na nihemi mirë. Po, inshallah po. Veç ka, ka ditë së konë. E, Nuk konë ta di se më ka hu prani. A do të me shku na me morra, ka me ani me punu ata. Po tash, na me shku, të të na ka nej punë, s'na i lëshujnë. Na po pritmi mos po na i binë qëto ditë. Jo edhe në atë shpi Koran, ti e din se herë kemi shkue, ne i kanë dhonë me veti tek nëna. Ti be gjind mirë, kështu duken, po tash s'po di. Po e bre, m'duket që tash bash që ja kry punë t'vjesht, tash s'ka naj punë naj sen që me nal, fëmijë t'vogël ala s'u ba me fëmijë. Po i bi, ku pi di unë punët e tyne? Jo be bi se punët e shtëpisë nuk nalen kurrë, po hajde hana bukë njerëz ne, tani ta këshyrim. Sa mirë ka ke hungjën. O Lolo e mos bë shumë fjalë, Lolo. Po luje moj venin. Për ty me lujt venin, a? Po qysh me për Olo që aty e mos murmuro shumë, ajt. Ku, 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 po ti qështu ja nis edhe më herët me folën, po nërsi burrit e nërsi qikës, si, qysh fol që ashtu? Unë qashtu jam. Çka ta kam nër sy ta tham, jo si ti më t'i hap sytë aty ton ditën, ton ditën veç më me murmuru po rrishe. Jo, unë edhe me murmuru më ka hije se unë jam vjerra jote, nuk jam nëna jote. Po në kofsh vjerra jem atëherë rri si vjerrë, çka pishti hunë gjithkund. Qysh po e Ty edhe me me të bo mirë, ty keq po të doke. Jo, pasha mu, s'po ban mirë, se me pas bo mirë, mu s'më duket keq, unë s'jam budallë. Ja, krejt keq, krejt keq, e kishe kap veç djalin ton për pora, djali jem, djali jem, djali jem. S'e ka shti kurkush djalin ton m'u martu me zor, me qef um ka marrë. Po me qef të ka marrë, po edhe me qef duhet me ditën kush është vjehrra, kush është ma moçme, a duhet me fol vjehrra edhe nusja. Jo, unë qështu jam msu te baba jem, edhe këto njëjtë kam me pos. Jo pasha mu, atë mësimin çka ke mësu te baba jot, çka leje te baba jot, e tash te na ke ardhun. Edhe qëtu është shpia jem, njëjtë e kam, si atje si këtu. Mend dolqin tyje. Ja Allahi ta kqyrmi a po dalin ty ment a mue. Nuk um dalin mu, hiq mos e ki marak. Se këtë pasuni Veç veç rri ti me ni ven edhe mshele gojën, qaq. Po jo moj, ku moj me nejtën me ni ven? Me ni ven rri. Kur të shoh gabim, s'ma ke pru pi babës tënd ti këtë pasuni, po kum me njerëz, me muni, me fukarallëk, te e kum bo qët ditë e ti tash më më Unë s'jam tu të hongër ty pasuninë. Po, çka du me bo, baj. Punët e mia i kam krejt unë në dorë. S'ki nevojë ti mu m'kallzu, jo qëto s'bon, jo ato musafirit, jo këto anina. Oh, vjera une për trupin tem për kon kokna munu edhe për djalin tem. Po me kon si djali jem ty ben hangshti bukë qëtu me to. Keni marak ju plokat, keni marak me marr rob te shpia. S'ka ashtu. Jo, As mos meno se kurr s'bohet. Jo moj jo, kum kujtu që kum marr nuse për shpije, me ma përtri shpijen e me m'knaq, mu knaq syni kur sheh tu punu e jo veç tu tu. Për tri kokra rrush i hape sytë i bone që kaq. Kush moj i boni Ti moj plok ti. Po edhe mi bo m'ka hije mue. Pse moj t'paska hije ty? Pse unë jam domaqene, jo ti. Ah, ja harroje, domaqen jam une. Ti je kon kur je kon mos je. Jo vallahi as mos me baj atë mene që munësh mu bo domaqen po domaqen jam une se qëtu jom plak. Jo moj plok mos e rrej veten ka kalu koha jote je kon kur je kon domaqen ska mo ktu domaqen jam une edhe bëj vet un çka du. Ski faj ti ski faj menon që ke gjet venin qysh dush ti me bo po jo Maje mend qëto qëto punë lej atje te nëna jote te baba yt. Jo vallai se te baba jem e kum pos njejt atje jam kon domaqen ktu edhe ma domaqen jam. Ta shohmi pra na, ja ti ja une këtu. E shohmi. Veç edhe një herë po të kallxoj, unë veç sa t'i shoh nënën tonë e babën tonë, t'i tham a ke çu domaqen me mu bo n'shpi teme a ke çu nuse. Po veç kur të fol ti me nonën teme edhe babën teme ju kallxon atynve që i hap sytë që kaq për tri kokra rrush. Më ka hije moj mu Jo moj se s'të ka hije ty si plak të ka hije mu ul edhe me nejt. Jo. Me kqyr pleqnin tane jo me shti hundë gjithkund. Po tej sa ta kam qët frymë ti s'ke guxu bash qështu me bo qysh po lyp ti. A n'mush me gjet vend ma të mirë shko. E kqyrëm a kum guxu a s'po guxoj. Ani ani ta shohmi se Po kujton sikur që ke lujt gisht edhe te baba yt e te nëna jote edhe këtu. Ja, ja, këtu. Rri plak rri qaty rri veç mshele gojën rri n'vend tonën dhe mshele gojën badihava e ki çdo sen ka kalu koha jote mo. Allah Allah mos u provoft kërkush me kësi si gjaki. Edhe si ti, me një njeri si ti. Unë që kjo që jam, po unë e kum zonë vend qëtu aty, kërkun s'un ki me zonë vend. Edhe unë kum zonë vend qëtu. Aha. Edhe qëtu, e kum hjek duvakin qëtu kam me vdek, u kry ai muhabet. Oh, unë zift ai duvak që ka ardhën këtu te unë me, me hjeke me nej. Oh, ti nem sa duj se nemat e tua s'um zojnë mue. Aha, nuk e di, nuk e di se ajo është një. Ajo provokon qështu qysh ase shka je tu bo. Po qysh um provokon mu, të provokon edhe tyje. Po unë kurgjo më s'jam tu të ba, je në men a je trenu. Po në men jam, ti a je në men, që nuk pi sheh gabimet e tua çka bën. Po marre me Ti sa më kqyr mua çka bëj pse s'e kqyr vetin? Çka me kqyr vetin? Kqyre vetin. Marre me kon vjen Që bohesh si pulë kur vjen djali tip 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 tip. Haj kuku për mu, shka s'um tha, Kuku për ty vallaj, ku ka të vetin ditë e natë. Oh mjera unë mjera. Hajt se Hajt flok, hajt, hajt. Ja ti ja unë, hajt se shihmi ma vonë. Hajt, hajt. Të hec qështu. Shtrigul ka plak. Vajna! Oje. Shka të bo me vetë këtu? Po që qështu të nejta. A e nusja jote qështu hajta nej, hajta nej. Po hajna i nani ka punë të vete, e punë të shpijës, në ka me me kry nej punë. Ja, po. Po motra, ku met motra? Po, aja qështu të qeshu që vetë si ka shku hala zero. E ajo ka ka gjithë këtë bak me shku e nonë. I... Aja bile është qike, i ka hije, se më bo shka më bo. Kjo nuse. Se me nonë, shatët bala aja, këtë punë për mbanë, po jo këshyra juve, po që si nonë vetë, sha po të zë odhën e nonë aja. E, që kishka po ta zë udhën, ti qysh falshe ma heret? Hajt, aja the ke kolbiti ti, po po, ban, ban. Ta pruni rrushin, a pse me folën. Qështu ka marrë aja tashti, hyp. A, më nonë, atë e ja ke nisi, ki bo dhe vjetë, do mu bo që si një gjasabile. A jara me tlikja që shtë dhe, dhe si, la, si lara hatreja. Po heqë se na nonë, hajt se, kalan e di qysh edhe jo tash, re e ki nuk i ku me qojnë nonë, me një shpijeni. Po, bir, po. Re e kam, unë pe di që e kam re. Po vjerë nuk e kam. Se aja po do me, me dominu këtu me thonë. Unë që tham, jo ti që thosh. Ma jo atë të dukoj nonë. Atë të duk vallaj, se nuk është edhe aja e keqe, po ku me ditë edhe ti. Tash i ki po të zërë, po me në që po ti marrë këtë punë, po ja po ka qenë mos më ta në asë një punë, mi kry këtë vetë. Po jo, mër, jo. Unë vetë që të të folë me to, dang, ding, dang, ding, tha. Mos kujto tha që do me thush ti, çdo fjale, çdo punë, po unë jam këtu, jo ti. Po shtaj nonë është. Qa e nusja jote? Nëse jemi më të dhonë ty që të love, a? Po, mëre bir, vallahi edhe shumë bile. E tash, a, kështu, vallahi s'un pe duroj, as s'un pe shoh me sy bile. Po shka u boj nonë deri dje këtë mirë, shka u bo që ta e që ju të lashit krejt. Ndoku që pas kanë morë mësysh dikush juve. A, syni veç në to, ka plas, unë që kjo jam që që sa vjetë që tu. Po kjo, të thonë, ti mundesh veç me nejtën. Shka të tham unë, kush vjen, unë përgjigjna, krejt jam këtu. Po një me nonë nuk e koha e keq. Pse më mënu ti, a pak i je puna puneve kujna që to, a, a pak i je ti më në rritë e vetme. Pak i je dejtaje, nuk po thush që qëra zë që u bë reja, tash po mi kry këtë punë të kam më e qikën, po, po i thush se fi ban punë, mama i nonë, se nuk ban vallaj. Gjëna është edhe arabi huja ja, e kalon nënën e babën e vet, për me orë të na, e më ashtu zëllumin, vallaj nuk ban i nonë. Aha, nëna. Aja kujton sikur të nëna vet e të baba vet çka ka thonë vet u bo. Aja këtu nuk mundet me bo, bira je burrë mëre ti? Po po duket më i nonë, po duket, vallaj o të të duk ty, se nuk ka bash ashtu. Na e dina që pa familje janë ata, e dina që e kanë rrit. Po, të ku rrit që ashtu, një të kjo me orë me bo kështu. Shka don veta? Po, unë po të dina ma shumë, ka këto llofe, dhe dje ketë mirë, sa bashë që zotit jo lash mirë. Erdha pisherit, veç ku të rrugë, po më me nonë se e ki si qikë tonë, me nonë. Kom thonë, e kam si qikë teme, po nuk ish, nuk ish qysh menuva une. Edhe bej ku m'bo veç mos i pafsh ata prindët e sajna, se kujton që qysh thot aja bohet qëtu. Unë tha s'ma nin as për burrë, as për kërkon, unë tha jam këtu. Jo më nëse të ka dok, se që s'janë një për burrë, po ku me di të ka dok ty e ka fol në sen tjetër, po hajde e nom, bano kishe s'peni me herë, hin knena veshit, del knena, hajde ka njerë dhe ti, mos e mos e bët molle çdo sen. O djali jem ti, ti ka qërru zoti sot, munësh me thënë çka dush. Valla, unë vesh po trani ma mirë. Shyqyr zotit bile sot në sheher ato tha za teta po në islam tha qysh po kaloni tha me reje me nuse pi kallzoj thash për marak zotit thash janë të janë razi si me nonën si me motrën për marak për marak jo tash po pse po vakie tash gjithë këto llofe ni kjo kështu ajo ashtu vallai me non S'jam me këso llofe, pa me nu me ni dikush, me ni kojshia. Edhe që me vlidja me bo me ni, aja tam katunin me mush. Po jeni me një shpi, jeni me një konak, të hongër të pi, ma maj na, se pjo me ni dikush, e nuk ban, vallai nuk ban. Ti po met një bukuri? Me të qohet më nej pru. Çaj mo? Erdha, erdha. Sa kesh të thonë arraj kish pas ky çaj a shka u bë? Ai, edhe jo. Fjalët ma e të gullë si kishit pas. Po prit një pak që. E, qështë. Po që është nxehtë mi pi, pi. Po dhe çaje, këto një farani. Pa edhe mu përvlu se ka valla. Ka dole. Qështu? Pa, fill. Me muhabet. Fill gumo kjo, këshë. E, po, tash, shka me bo? Krejt ty të kom ga, kryt ta kom këput. Mua? Qështu po më thojnë katuni, babës tani ke ga. Në në thoshin që ashtu mirë, këka. A nona i kom ga. Jo, jo, si ke go bash. A të tha edhe ty pak, a? Pak edhe ka nona pak. Je zëja, je mirë, fët qështu. Sillo. E holla o tezëve, kujnë e kom ga? Se në të huj nesa del, krejt ju ke go. Krejt e kam pak, a? Krejt të nëzujat. Mm, mirë po ka Krejt. puna. As një pi derës të nuk ka dalë që më, mos më koni zujat, krejt zujat janë. E po dhe në limon t'ja piqet. I qes ma dikure, se tash nuk për du njere. Ka marak me sheqer. A, po të ne po, jes po moj, e sheqeri e janë, ndoshta, ani. Ata bija ma vonë. Jo, ma vonë, ma vonë. Po vallai bre bir në të nin kush don. Ish dalë që atje të mo që qysh kem të nejtën, ish dalë hina edhe unë se lujti venin heq. Luj më i thash venin se ti je ardhë, unë jam vjehrra jote. U, tha shka po ma nin mu për ty fat. Për shka, kush je ti mu që une? Tana, ata po shojnë hallki, po shojnë. Heq mos fol që une janë tu pa, janë tu ni. Valla vetë se di. E pse se ke ni ti? Hajde se t'vjen dita që ka me të thonë në sy edhe bile ki me hunë shkryt. Po çka po thuaj nonë me bone, hajde, çka po thu me bo? Nonë kam ty, jam ki rritë, më ki pru qëtu ku jam. Ato nonë se prej kena martu, çka me bo, çka po thu ti me baj nonë? Për që ato që u martu frika e nuk bën qështu me një herë mi qitë brinat. Unë po që di në nonë. Se çfarë familje ka, çfarë babe, çfarë nane ka, Son gjanë gjithkon. Po familjen s'jam të ja marrën. Unë s'jam të marrë kaqen, po jam të ja marrë lulën kishe. Po ke lula nuk ish, po ish fill kaqe për te kaqe. Valla edhe non, ma herët kanë thonë, nër moll nuk fik dardhë. Ja Po që tonë, po që ditë në qysh, far familje me dorë kjo qështo, me do fitua, po. Ma ne, normal, unë e folja njerë me tonë, e, jo si një vjerë e re, do një për pak një asi, mos je puna edhe të burra tash. Jo valla more bir, thojnë, familja me leqe e evladit dreq. Qashtu kish dalë kjo. Valla, nuk më që ditë, nuk jam të ditë së shë, bolli kam do golet mija me do toka të mirë që atje, me do gole me hollet mija, as me që ato s'më lënë rahat. Tash edhe golin e juve më jam mojt për të, sa herë dalën e jashtë me pos gol në orrok ta afët në sen më zvetja. Po bana me thonë kishe s'pe ni njëna tjetrën, fol naj sen, bana kishe s'e kini, çka me bo tash? Veç me, me shlu krejt, me thonë shko të të, s'po di çka me bo se Aja duhet mu bo kishe s'po ni edhe në fund vjehrrën nuk ban me ja kthy në kam me ndu, me thonë ti je kështu, ti je kështu. Hec mër, kur dola u çova pi, pi nervozës, kur u dreqja plak, u shtriga një herë. A unë e kom rrit ato? Këtë djalë kush e ka rritën? Që ke shtriga e ka rritën? Vëllai me unë i kum kallzu se. E? Kum kallzu që baba na ka lënë t'ri. Po. Unë kum kallzu që këti na ke rrit, këtë këtë pasuni, ti e ke bo. Këtë kum kallzu. Për qatë hak jo munu mos me u lon me hjek keq e mos me, mos me hjek, kjo tashti, unë është ka thonë, ti bile veç munësh me t'rus. Vëllai me unë se di. Shka po thu me bo, haj. Ti e di që të kam nonë, nuk të kam ku të qoj. Më nuk ngoj tyje. Jalla. Në di shka me bo, kallzom, unë e po bëj, nuk po di as unë mo shka me bo. Unë s'kam shka me të thonë me bo, pa i taku ata në të vinë një dita, po shkojnë në një dita, në, jo më në të shkojnë që ka vetë në të mirët vesh me ta. I know, ata që janë në një ditë, le të rritet vetë, edhe pak, qetësohet se nashti ka marrë mall dhe për babë e për nonë, edhe jo kënena, se boll i kam gajlet dhe hallet e mia, tash më mira me këtë punë. Për mu sot qua, me thonë që më knaqe diçka jo, unë e kom prit pi teje, se pi sajna ma s'priti kurgjo, shyqyr që qikë sa ta kam, tana, Shnash, nashta edhe unë e heci. Jo me thonë se ti je e re alo. Po. Mos i fol këto fjalë. Për ditë nuk shkon gjan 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 gjan. Nuk shkon për ditë. Po ku kesh nëna i nonë që se njëta këtë llafe ma herët, mu që kja punë që ditë më sumti. Unë, hajde po dashëm 2-3 orë, po unë apet po vi që to, po nuk jo kom një me kona i nonë. Po kjo është e mençme, nuk më budall nër sy ti e me fol. Jo, për shembull, kjo tamam ta dalish te dera ka me mu qartë. Po, sa budall së koronëv. Hiq mos u çudit. Ja, ma po çudina që ku ka të kallë, shpia jeme, unë pa ditë hiq. Më pason dikush, më zatit në dhe më pason, e te shpia jote të bo baba ki që se unë, kisha që dul, kisha thonë shka të baba ki mërë atë, Shpe teme se di në shë të bo. Sot më ka thonë për jashtë, qaj zoni unë në kujshi, qaj zonë sonia, e bajka, që kaq me banë sot për dy kokra rrush, a ish fjalë për të. Hmm. Valla me non, aja gabim, ti pa gabim, Mo, se nuk ban që është të vëlloj, no, nuk ban. Vend ma e modhe ti pak më na mësu neve, mo më i non se... Une i thamë, a shko të vetë, dhe të rreni ku. A mo benon, nuk ka zgjidhje, shka me bon tana. Nuk ban që është me shku. Po ti ki fojet me ku. Pse më i non në fojet? Në qetej, në unë, në ta qet një kolpite, se po ka qefe, po ban ashtu, Jo more, kur t'i tham une mundet mu çu me qite jo, kur t'i nteket asojna. Shyqyr që në punë e bi që ta qoja. Se vallahi, diçka sot më zonë ven e ven. Pse bre shka ka sot më zonë ven e ven, shka ki më Po, po kam qef të qe qik me shku, a me marrë, a me nejt pak, a, as e prën, as nuk shkonëm. Po hajde dhe se shkojmë nesër tash në dita re na pak arrest tash ti. Se ti shka e bo marak diçka çika çika çika. Po s'o kon mati. Qysh shka e bo maraka? Po, se bo maraka? Po, po te burri vetë është, te shpia vetë është. Po hani me shku. Çika është e derës, po i ka dalë derës, po i letër te shpia vetë është, ja. Po mati sa kon? Po sa kon, hajde nesër shkojmë. Shkojmë pak rri me shumë pak edhe. Tash na ka thonë, unë thëna që drita pale bakalla nesër, hajde kysmet. Qysh ti vjerani që ashtu. Dhe do omra, do sene, do di qysh, s'më zihet ven i ven. Vallai me thonë drejtën, zere po punoj, po lodhem si po bi, s'po kam vakt as ëndrra me po. Po ju burrat jeni ma ndryshe. E na gratë jena ma ndryshe. Dilni, i hjekni, nuk menoni, na ban punë e meno. Pse s'erdh, pse s'shkum, qështu. Çka kene bre, çka o kjo po tërë që po njen të rema mo? Çka bojna? Që po, kjo shpia jem me bërtas bëj shka dush, shka po t'intereson tyje? Si të rëndë më një të rema holla? Le t'nije, se ko lidhje, shpia jem, o, me nënë temë më të bëlla. Rreti këshire vete që të. Po, zotë, nëna vjerë jam bo. Ku ke vete ti taj? Po, në me lulën kjo, shka keni? Shka po? Kurgjo nom s'kena, kem tu bo llaf me vllarin tënd. A me djalë tem pi del punë, kë shka po bëni po tjera? Oj kunat, llafin tem për mua si çdo ditë. S'kan tjetër llaf këta nër me vete. Por ty e vallai, se kodja do kështë llaf çka. Ma pak, pak, mos bëj ka shumë. Shka janë ato llafe që e ke dhënë nënës së ditën? Qështu jam mësu unë, edhe qështu kam me vazhdu. Je mësu, po këtu është pak ma ndryshe. Këtu është shpia e huj, këtu dush me bo shka të thotë nona. E jo aq edhe atë me çu krye. Kurr hiç, asnjë minutë unë mu në këtë shpi nuk rri, kurr hiç, a nuk bëj shka të thotë nona jote. Ban ban. Ban ban se dera ku është shkon te babai. Edhe ma mirë. A të kom thonë? Ti moj gërxhuj ka plaka, alo s'u nale? Lule, Shka janë ato llave që pi thonë nënës? Qato që pinin janë. A pe sheh o djali jem? A pe nin me Ja ka mu bo këtë shpi qysh tham une, jo une nuk rri as një minut, ju për tri kokra E fjalë. ja që besa as njëti se ki, po qu hajde te babai. No, shko vane, hajde. Shka no, shka, shka po. Po ndoshta i bi, ndoshta më mirë një ditë se sa për ditë, a durohet me këtë punë? Hajde Lule, Hajde, ime, bëj edhe. Oj noni erdha, unë pruni a njere dere te kapixhiki, u mlanë hina mrena. Kush pruni ti te kapixhiki bebi? Burre o bo, burre. Edhe ku me thaj? Nër dreqën. Pse? Le nona jem sa ja gërgjujnë ka plok shpirtin qëtu ma ka pru. Pse më bi mirë Për tri kokra rrush e ka bo kiamet, sy që ka që dolën. Pse nënë sa pak rrush kish jep? Qëllimi i saj është me sundu aty, unë s'moj nonë qështu. Jo baba jem, jo nuk shkon. Ti ku të pruni burri, ku të la, ku met? Në kapixhik. Edhe? A unë që aty? Jo, nuk është bob, heci, shkoj. E qysh ku metën e? Shkoj o bob. Po ku shkoj po në nëse në ke, se kem zanat me met kapixhik, ku është e ku met, ku shkoj? O ka shku baba jem, heci aj. Po qysh e bi, o, unë që, unë që një, di. Qëso. Ka dalë të ka zëtë qitja. Unë nuk shkoj mo kurrë në atë shpi. Pse më bi Kurrë nuk mirë i shkoj. kon? Jemi kon mirë, po i qiti brinat, e kallxoj veten kush është. Unë qysh me rahat ullë këto? Ka dalë be, ka dalë, ka dalë shuj, ka dalë, së së është llafit e shkoj të fol. Çka jam? Për një llaf goje, për një diçka nuk vjen njeri te shpia qashtu. O bob, nuk është aty një llaf goje. Çdo ditë aja ishte hum dikun. Çdo ditë. Ton ditën veç murmuron. Po ajo është, S'nalet. po ajo është non bre, bija ajo është një gru plak. O bob, është ul non, ka po pak. do të me ditë venin e vet. Po edhe ti dush me ditë venin tënd si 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 nuse që ke shku në atë shtëpi. S'moj bob, unë s'moj aty. Nuk moj Ka më dalë në që shtëpi jam, ka nuk shkoj dalë, ka kurrë. dalë se pak ma i madhi që është, do të pak me respektu, ka dalë, jemi vesh. Ti s'do të më O kona aty të kjo zot njerë që shpije. mirë është vesh me ta, oj non. Nuk bën më bu zot shpije, ka dalë, halo si kem lu fërkema. Unë që ashtu jam mësu. Hajde të ni. Jo jemi të ni, jemi të ni, po sikur i goj ke diçka që të llafin edhe në drekë edhe tash diçka Po, s'po. unë e po zhëlloj bi. Unë e kum po që diçka s'm ka zonë veni ven. Fill mend të ti kum pas. E di non, e di, po që u kry. Që ka jam shuj. I del baba zot kësaj pune, mëse baj gole të këtë punë hiq. Baba nuk ka qik me, me, me Vallai, qu poshtë, me bre, qu baba. dikun, po. Zor mi dal kësaj pune në kry. Tash edhe me burrë jam përlo. Nuk bon me gut, nashta ka ven apet mu, mu ndreqe, mu kthye, me bon llafe, mi nal fjalët, mi nal Jo, jo, po pse ajo gërgjujka plak po munohet djalin e vet me majt veç për veti, me kthy ka veti. Ton ditën rri t'i hop sytë. Po kadale bi, kadale, ban sabër, kadale. Mos ban me thonë qashtu, se ki vjerr, kadale. Mirë mi vesh. Nuk ban, duro pak. Boll kom duru, që s'o muj, duro një ditë, duro dy ditë, boll mo. Që tash qafe? Se për mluke. Fal, pash zotin, më fal. Dash, dash se për qështu jam e gatshme me me fole me bo. Kjo po Hajde me gërgjujka plak, a los je nolti ja? A në mërgojë shka është ajo fjallë është? Qysh bje thua më sa më është? Që është fjallë? A hes po më në shtëpinë.